të cilat janë surat që lexohen mbas namazit. Mbas namazit lexohet rregullisht ajeti Kursi mbas farzit. Për cilën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, kush e lexon ajetin Kursi mbas farzit, s'ka gjë që e ndalon nga hyrja në xhenet, vetëm se vdekja. Dhe më thonë, vetëm se është gjallë, se po të ishe këj njëri në botë tjetër, do të kështë siguru xhenetin. Pra është vdekja që e pengon, pra thjesht se është gjallë, se po të ishte në botën tjetër, kështë fitu xhenetin. Po thjesht është vdekja penges, pra që kësë po futët në xhenet. Komenti i parë, dhe komenti i dytë i kësaj, i këti hadithi është, thotë, kush e këndon ajetin Kursi mbas farzit, se pengon gjë nga futja në xhenet veç vdekjes. Kanë thënë këtu po flet për siguri. Pra aq e sigurt është futja e tij në xhenet, aq e sigurt është që vetëm po vdiq të shku në xhenet. A ka mundësi të vdesë njeriu të shku në xhenet? S'ka mundësi të vdesë njeriu të shku në xhenet. Po ju thon robit, shko për në xhenet, është e pamundur të vdesë. Domethënë xheneti për këtë njeriu është i sigurt. Pra e para gjë ajeti Kursi. 2 që lexohen si sure Kur'anit mbas namazeve janë Kul huwallahu ahad, Kul a'udhu bi rabbil falaq, Kul a'udhu bi rabbin nas. Mbas drekës, mbas ikindije dhe mbas jatsije. Ndërsa mbas sabahut dhe mbas akshamit lexohen 3 herë. Pra 3 herë Kul huwallahu, 3 herë Kul a'udhu bi rabbil falaq, 3 herë Kul a'udhu bi rabbin nas. Mbas akshamit dhe mbas sabahut, ndërsa mbas namazeve të tjera lexohen vetëm nga një herë.